Përshëndetje Artizvegjel, mirë se erdhe në emisionin ton Art me Kostën. Ja pra edhe sot jemi së bashku, java kaloi shumë shpejt, mesazhet që dërguat ishin shumë të bukura, ato punimet që kishte realizuar më pëlqyen jashtëmase. Kështu që ja u kujtoj përsëri të gjithë fëmijëve që janë këtu, punimet që ne realizojmë. Dua që edhe ju të nxjerrni një foto ose një video, t'ia u bëj babi ose mami dhe dërgoni këtu në emisionin ton tek faqja e Facebook-ut që keni të shkruar aty në ekran. Edhe ne do t'i paraqesim, gjithashtu do t'ju ftojmë këtu në emision. Prandaj kërkojnë nga ju të thoni emër mbi emër, moshën, qytetin nga jeni dhe kërkesën tuaj që dëshironi të vini në emisionin tonë, që punojmë së bashku. Kështu që ky është një mision shumë shumë i veçantë, nga që keni vënë, nuk është nevoja që të jesh shumë i talentuar, piktor shumë i madh për të realizuar këto punime. Domethënë të gjithë fëmijët mund t'i bëjnë pa problem fare. Kështu që sot kam përgatitur diçka shumë veçantë për ju. Do thonë ju çfarë do të bëjmë? Do punojmë me bojra uji. E di që shumë fëmijë kërkojnë këtë gjë, ma thonë shpesh, edhe kur vinë te qendra madje arti që piktorim së bashku, më thonë që piktori duhet bëjmë bojra uji. E kam dëshirë këtë, jo vetëm me lapustile. Kështu që unë mendova sot të bëj një perëndim dielli, shumë i veçantë, por që si keni vëre, kur është perëndim i diellit, çdo gjë është në errësirë përpara. Domethënë, jo se dikush qëndron përpara diellit, kur perëndon dielli, edhe ju jeni përpara atij shikoni, shpeshherë nuk mund të dalloni se kush është. Në mund duket si e erët e gjithë figura, do të shkon drejt dritë. Këtë gjë ne do ta bëjmë sot. Por çfarë do të nevojitet për bërë këtë? Do ne mjetet i kemi marrë, i kemi gati. Do të thonë, kemi bojrat e ujit, lapsin, gërshërën, ngjitsen, që do të nevojitet. Edhe këto dy letra, kartona, do të thonë ka përdor kartonin e bardhë e gjithashtu edhe kartonin e zi. Kartoni i zi do jetë për kontradritën. Nëse kartoni i bardhë do jetë për përdorur që të bëjmë pjesën e detit. E largojmë pa karton e zi, duhet të mbaj vetëm karton e bardhë. Tu të fillimisht ne të realizojmë detin të rëndimin. Fillimisht çfarë duhet të bëj? Mund të bëj vetëm një vizë, po të shikoni letrat e kemi thënë. Kur i përdorim letrat, kemi anën e lëmuar, që e përdorim kur bëjmë me lapustila, edhe anën tjetër që është me ashpër që i përdorim edhe për bojra uji. Për bojra uji, për pastele, do të përdorim shpeshherë, gjithë ndonë të anë, ne kur bëjmë vizetim me laps, anë që është me ashpër është me mirë, nga që kryon disa fraktura shumë të bukra e lapsi aty kur bëjmë me hije, mi se fëmijët duan shumë dëshirën e kanë të bëjmë vetëm me bojra. Në vizetimin me drejt hije e kam pak të vështirë. Ndo se nuk ju pëlqen bardezia, du në dyra fëmijët, si që kemi studion tonë që shpekaj shumë dyra. Besoj ka pëlqyrë se shumë fëmijë ma kanë thënë, edhe prindër që studi ju pëlqen shumë. Besoj edhe ju ju pëlqen kësë studi ka që bukur, me ka shumë dyra. Kështu janë edhe fëmijët. Ngjyrat i kanë në shpirt, ata nxjerrin sipas dëshirës. Kështu që sot prandaj zgjodha këto bojra këtu të bërë të ujit. Që të bëjmë një pikturë me shumë ngjyra, do të thuaj një perëndim dielli, ta realizoj, po duhet të ketë ngjyra brenda. Do të ndërë detit të ketë ngjyrë tjetër, edhe pjesa tjetër e qiellit. Shikoni këtu. Do bëjmë thjesht një vizë. Na nuk është nevoja të vështirësoheni. Që se këtë vështirë një vizore mund të merë, mund të abëni, s'ka problem. Por, zakonisht ne piktore nuk përdojnë vizore fare. Çdo gjë e bëjmë thjesht me dorë të gjithë, shikoni. Për bërë të gjithë shpeshe ka një sekret. Në që se mbaj letrën këtu, vendos gjishet e mbaj lapsin këto dhe mënyre, shikoni se mbaj lapsin, e vendos këtu dorën, edhe mbështes edhe dorën këtu tek letra, edhe mund bëj edhe vizën këshu. Do me thënë, gjishti mbetet gjithmonë të kjo. Dhe si uzu, si drejton lapsin edhe nuk e nevojt bësh vizore. Ose përdore të avolinë në shpeshe. Por këto gjëra do t'i mësojnë dal nga dal, si jene koma të vegjin, ata që jam më tritur i mësojnë më shpejt. E kam më thjesht e zdora më e madhe, më e fort edhe për të mbajtur lapsin. Dhe si që një i vegjin, shumë mirë mund me një vizore të abëni vizën. Thash, kjo viza është e thjesht. Nuk të vojtë asgjë tjetër. Thjesht do marrë një penel. Tu do keni parasysh, kur merë penelat, Por bojt e ujt, penelit tjeti but. Shikoni? Që se janë penelit e fort, nuk janë për bojra uj. Janë për bojra akriliku. Jo se s'punon me bojra akriliku dhe me këto penelat. Në gjitha punohet. Por, nga që bojrët e akriliku janë pak të trashë, si bojrët e vajt. Atere, duhet edhe penelit më i fort. Ndërsa për bojrët e ujt që përdojnë mujnë, atere këtu ndryshon. Duhet penelit më i but. Por tu shpesh, kur punojnë, ke një teknikë. Unë përve shpjegoj që është më e mira kur bëjmë me bojra uji. Unë po vendosë të këtu.
Po marrë dhe ujin, ta vendosi këtu më mirë se ta pengon, po dua që ta shikoj dhe kamera vendin që punojmë ne. Shikoni këtu. Duke marrë ujin me panel siç e kemi, unë lag letrën. Do të thonë, thjesht e lagim. Nuk marr bojë. Mos mendon të marrësh ujin ta derdhësh sipër letrës, ë? Jo se s'bëhet, po me panel e lagim letrën, është më mirë. Pastaj fillojmë me ngjyrën e hapur. Do vendosim ujin tek e verdha. Nga që është në perëndinë e diellit e verdha është ngjyra më e hapur që ka. Fillojmë gjithmonë me bordet e ujit, kjo është mënyra. Fillojmë gjithmonë me ngjyrat e hapura. Shikoni këtu, është pjesa poshtme, është e verdhë. Me kujdes, deri në fund. Marrim bojën. E kur është letra e lagur, hapet edhe më mirë. Shikoni si hapet. Dhe bëhet e ndërturja. Duke marrë ngjyrën portokalli tani. Se të bashkojnë të dy ngjyrat njëra me tjetrën. Marrim ujin, bojën dhe i bashkojmë. Nga që nuk duhet të duket me viza, pra ata që kur është e lagur letra, është më mirë. Shikoni këtu. Në vendosim ngjyrën portokall. Dhe siç mora portokallin, do marrë ngjyrën pak më të errët, mbas portokallit kush është? Më errët. Nëse kuptoni që kuqi, apo jo. Tu marrë të kuqin, vendosim këtu sipër. I bëhet ndërthurja e ngjyrave. Do të bashkohen, por mos duken me viza. Pra, kur është e lagur, si duket, shkrihet njëra me tjetrën. Tani, unë vendos edhe pak blu. Se do të po vjen nata. Dielli po hikën, ka perënduar dielli. Kështu që pjesën sipër me ne këtu mund ta vendosim të blu, bashkohet me ngjyrën e kuqe dhe bëhet si lela. E pastrojmë panelin mirë me ujë. Edhe do vazhdojmë pjesën tjetër. Këtu pjesë e poshtme tani. Pjesë e detit. Në pjesë e detit pasqyrohet e gjitha. Do të gjithë qielli pasqyrohet poshtë. Të gjithë ngjyrat që ne kemi vendosur për qiellin, do të vendosen këtu poshtë. Por, ka disa mënyra. E lagim pak letën për sëri këtu. Dhe duhet pak kujdesu, se në që se nuk është tharë kjo e verdha, në që se më vendosë të njërën blu për shumë, më do të bashkojnë të dy e njërat. Që në këtë rast, do pak kujdes, ose do e thani letën, prisit të thajt, dhe pasaj filloni ta njërosni. Do thonë një tani, mi për bëjmë detin, po në det çfarë do të bëjmë? Unë thashë do bëjmë përëndimin e detit, në përëndimin e djelit, por do bëjmë disa figura. Kush figur do tjetë, do thonë një? Do të bëjmë një delfin. Një delfin cili ka kërcyrë nga ujë sipër edhe po zhytët për sëri. E disa shkëmbinj. Se shumë thanë disa fëmi, ishi mandi nga jugu edhe detjet ishi me shkëmbinj. Po pa me dhe delfin. Kjo ide më erdhi dhe sa bukur ishte, edhe ishte mbas ditë e tha ku perëndonte dielli, ata delfinët po notonin. E tha, çu mos ta bëjmë këtu në emision këtë gjë. Kështu që un po filloj më një herë. Do filloj këtu tani me ngjyrën lila, parasysh se nga që kemi të verdhë aty, lilaja është sipër, pasqyrohet, edhe dua që të ketë pak kontrast me të verdhën. Sikur si bashkohen ngjyrat atë, nga që kemi lagur si zbret poshtë, nga që është lagur, pastroj panelin se duhet të marrë ngjyrën boqielli tani. Ti bashkoj të dyja, shikon si bëjnë të dyja. Duhet të bëj si viza. Në le të bashkohet pa këtu, dhe si dalë, si disa viza tjetër me majnë e panelit. Kështu që kur punoni, s'duhet të keni frikë. Merrni bojën dhe vendosini pa frikë, edhe po e bëtë një gabim, s'prish punë. Letra keni të tjera, mund merrni letra tjera, e vizatoni për sëri, edhe ngjyrosni. Nuk duhet të qetësoni, se shpesh herë shumë fëmijë mërziten kur e bëjnë gabim. Në këtë gjë do bëni. Dora shikon si shkon? Nga fillimi deri në fund. E mbaj. Tani, erdha në këtë pozicionin këtu tani, pjesë e poshtme do ta bëj më të errët. Kështu do t'i shtoj edhe pak blu në errët. Nga që deti s'mund të jetë gjithë një lloj, gjithë sipërfaqen, ndryshon. Ka ngjyra ngjyra të ndryshme.
Vendosim gjyrën poqelli atë të gjithë në sipërfaqe. Sa është e njohë, kjo mund punohet shumë shumë mirë. Në bëhet ndërthurja shumë mirë në ngjyrave. Shikoni të marrë ngjyrën blu të errët, kjo është e njohë, shikoni si del, edhe ndërthurën ngjyrat. Në mund duken edhe si valzimet e dallgëve, mund t'i bëjmë të leta. Unë tani du të lë panelin këtu, të kulloj. Dhe çdo të bëj, këto ta lë të thahet. Do marr letrën e zezë tani. Ndërsa, gjithë pjesë e detit me qelin do ta spostoj, ta që duhet të thahet, edhe pasaj do fillojmë të ngjisim. Çfarë do ngjisim? Anije, delfin, një far i cili është ke shkëmbinj, nga që kemi shkëmbinj, e mos përplasin anijet, atë çfarë bëjmë? Vendosim një far aty që ndriçoj natën që mos përplasë anije me shkëmbinj. Kështu që me bojrat e ujit unë s'kam më punë, i mbyll dhe i spostoj. Do marr lapsin dhe do të bëj në laps në letrën e zezë, do bëjmë një vizatim. E pastaj do ta presim. Letra e zezë siç e pati si një lloj me letrën e bardhë, aty ku ne pikturuam vum ngjyrat. Dhe çfarë do bëj? Dua këtu për shkak të mesit do ta bëj një delfin. Do thonë ju që do ta shikosh delfinin në letrën e zezë. Duket shumë një vizatimi për arsye. Kur vizatojmë me laps, laps është laps plumbi, në letrën e zezë e le shenjën. Ja, unë po vizatoj këtu, nuk e di ose dalloni dhe ju. Nëse dallohet, te kamera që e cila shkëlqen, po ta lëviz pak unë në pozicionet, duket. Doan, kur të merrni letrën e zezë dhe ta provoni dhe ju, do ta shikoni. Që ose shikoj që pozicionin të u kësha vendosur unë, në këtë distancë këtu për shumë, kësha horizontin, tu në horizont duhet bëj një anije. E bëj matjen, parësy që ta kemi një loj, në vendosë anije këtu, duhet bëj një anije me vela. Kjo dhe si tre këndësh. Dhe bëjmë një tjetër këtu, vela të anijes të bëjmë në loj mënyre. Këto do pritën një gjithë dhe do një gjithë. Edhe një tre këndësh tjetër. Një nga përpara, një nga pas. Këto do pritën drejtë. Këtë pozicion e këtu për shumë të bëj një farë. Fort me vizatimin, me laps, me kujdes për vizatone, por si shtash dojet, bardhe zi. Kjo e gjitha. Këtu bëjmë farën do ketë si qati si përse. Qo se kështu do hapim një vënd këtu do t'a pres të këfari. Gjene i shkëmbe dhe këtu. Në të disa shkëmbin të vegjil, që t'i vendosim në det. Një shkëmb më të madhë mund t'a kemi këtu për para. Këtu unë i vizatova, nuk e di kjo se ju mund t'a daloni, sa mundeni, shikoni si shkëlqen, ja pozicioni këtu. Këtu në këtë pozicion, kërë mbaj këtu kamera, dalohet që shkëlqen nga drita, që ko si duket delfini, e daloni, anije këtu poshtë delfini, shkëmbin, farin që i bëra. Kështu që, çfarë na mbetet, do t'i prejmë gjitha me radhë. Në mënyrë më thjeshtë, i heqim këtë. Ta bëj shkëmbin gati një shkëmb. Kështu do arkëtojnë edhe ju, duke prerë. E di që ju pëlqen shumë prej të prisi me gëshërë, por me kujdes, se gëshërat e kemi thënë gjithmonë që duan kujdes. Nga që janë mjetë pune, nuk janë lodra. Në këtë e vendosu shkomin, si që thamë, këtu poshtë. Të heqim këto për shumë që kemi këtu për para. Heqim copën, i kemi copat gati, mos të shqetsojmë, mos të pengojmë. Si që kemi thënë dhe tjetër, kërë presim kartona, si kjo është kartona, si trash. Duhet pa tjetër ndihma e më triturve. Prandaj them që mami e babi kur punon ju do t'i gjithmonë pranë jush, që t'ju ndihmojnë. Shikoni tu, t'i vendosim këtu një nga një. Një kjo se dalohen, shkëmbin, një këtu, një këtu. Të eqim këtu ku kemi pjesën e farit. Në t'i ndajmë, ku kemi shkëmbin. I mos mbaj letrën e madhe, e bëjmë të gjë, heqim gjithë copat.
Tu e një pjesë e delfinit. Edhe anijen, që kam këtu pranë. Në të bërbër anijen, me kujdesu poshtë e prej drejt. Dhe tu kemi farin, kemi shkëmbind, anijen, këto copat i eqes të vëritën i eqen veç. Shumë du se do e delfini? Në tu të bëjnë të kërcej. Në kështu du t'i bëndë gjitha me radhë. Du t'i prisë gjitha pjesët që t'i keni gati për momentin që ne të njësim. E të këtu në të njëtur përfundon gjithë piktura. Në në është gjithë thjesht, nuk është e vështirë. Këtu po të shikoni, unë e pre vanien të gjithë. O që pjesë e poshtë vanien, se nuk dua që të vështirësoni ju në prerin e saj, ta keni vështirë. Kështu që i eqim të copat, edhe ruajmë gjitha këto. Kështu që shikoni si dalje, i bashkëfejmë këtu në fund. Mën, e keni më të thjeshtë, se për të ngjitur janë, shtu i moment që ato të ngjiten, nuk keni pse të vështirësoni ju në prerje, e tjetra është këtu, edhe në pjesa tjetër. Dhe pjesa tjetër këtu. Shikon se dolën. Domethënë, të gjitha ato pjesë do t'i bashkojmë të gjitha. Shikon këtu është ania. Për shkak të janë shkëmbind. Këtu është shkëmbi madh, shkëmbi tjetër, delfini. Fare. Të gjitha ato do t'i vendosim tek piktura, e cila ne e lëm pak të thatë, kështu që besoj do të thartë të bërë gati, kështu që të marrim ato t'i vendosim të gjitha, t'i kompozojmë përpara, pastaj ngjisim. Në për të ngjitur me këtë ngjitje që kemi këtu. Shumë i mund të ngjisim me këtë. Por që si keni të vështirë mund të përdorni e skendi, për shumë në shpi mund të keni vinovil, që mund të përdorni edhe vinovilin për të njitur gjitha, gjitha shumë shumë mirë. Që ta pak vëndin tani, që të fillim gati të bëjmë për të njitur. Ja për të zvejtë, si që koni kjo ështar është bërë gati, donë, që se donë të përvoni ështar apo së ështar, ka dy mënyra, një e merë në shikoni me këndë në dritës, në që ose e shkilkjenë është e lagur, në më thënë nuk do të përdorni asgjë sipër, duhet prisni disa thatë. Mënyra tjetër është që se nuk e dalloni shtar apo shtar, mund të duket çu, po të vendosi dorën në këtë mënyrë, dora, lëkura këtu shmetrashë nuk e kupton. Kështu që mënyra më e mirë që të kuptoni bërat e ujit janë thar apo janë thar, e vendosi dorën mbrapsht. Gjithmonë në këtë pozicion këtu. Don lehtë, se shumë fëmijë kur ajo shpjegoj, e vendosi dorën kështu, jo në këtë mënyrë, që se e lagore do prishet. As kështu, fort, po lehtë, sa ta prekësh. Dora këtu është shumë e ndjeshme. E ndjen domethënë lagështirën. Kështu që momentin që shikoj tu kjo është e tharë gjitha, jam gati. Gjithë ato pjesët këtu që kam rreth e qark, domethënë i kam gati. Domethënë farin këtu, delfinin këtu, anijen këtu, shkëmbin i kam gati. Mjafto që ti kompozoj, siç isha përpara. Domethënë vendosim shkëmbin këtu përpara, shikoni si kemi në qoshe. Kemi shkëmbin. Kemi këto shkëmbin të vegjël. Që ti shikoni ju se si vendosim. Domethënë pa i ngjitur. Bëhet kompozimi përpara. Këtu kemi farin këtu, shikoni si e hapëm këtu sipër. Kemi delfinin këtu, në mes, në qendër është delfini. Dhe këtu kemi dhe anijen me vela, që i prem veç e veç, kjo si pat. Do vendosim këtu për para pjesë anijes. Kemi këtu velat anijes, edhe velat e tjera. Që të duken bukur velat, të mos nga troni, shikoni janë prerë me këndë, por duhet i kur të vendosit tek anija, kjo dhe tjetë e drejt, dhe tjetë sipër anijes, drejt. Jo kështu shtrëmër, as kështu, as kështu, se duhet si dorëzohet pas, do bëhet në prishtë anija. Shiko si duket tani? Shta mbetet tani? Vetëm ti ngjisim. Do të marrim ngjitsen e të fillojmë. Do ngjitsen e kam gati këtu, edhe mund të marr të gjitha me radhë një nga një. Atë që thash, mund të përdorim këtë ngjitse, mund të përdorim në vinovil, sipas dëshirës. Me kujdes, i kthejmë kështu mbrapsht. Vendosim ngjitsen. Së është nevojët kurseni në gjithësen, duhet që të ngjitet sa më mirë. Shikoni të? U bë, edhe këtu një se vendohë, si do jetë mirë, pak. Edhe këtu, si që kompozuam, iku kjo, vendohë shkëmbin tjetër. Si që kemi këtu, në gjithësen për sëri, e mbushi mirë me në gjithëse, nga që nuk duhet që ta shkëputet.
që du ta keni sa më të bukur e sa më të mirë. Ta vendosim të këtu. Në gjithësi me kujdes. Vendosim të shkëmbit e vegjit. Nësi që pas shkëmbit të vegjit, nuk ka nënci që mësoni ishe parë që ishe mbrapqë. Një vendosim këtu, këtë tjetë ishë më i vogët, mund të aspostojmë pak më largë, të duhë që është më largë, si gjithë mund, këtë e ka perspektiva, do të shpjegojmë dherë tjetër. Kërë bëjmë në një gjithë me temën e perspektivës, që qëfar është largë është më i vogët, qëfar është afer është gjithë mund më e madhe, edhe më erët në të këngjyrat. Me kujdes edhe farin që t'i kemi në i drejtim. Vendosim e delfinin. Që kështë delfinin nga dy anë është një loj, donë edhe kështu për t'a vendosë unë, edhe kështu është një loj. Dhe mos thoni si bëhet unë mos nga mos nga trojmi, s'ke pëse nga trojmë shfare. Kjo është e zezë, shkon dhe ra dritë, jo, atë gjë thamë. Edhe një afton t'a njështë një mirë. Dhe kompozoni si që vëmë për para, dhe është gati duke hedhë duke u zhytu për ndetë, që ka kërcyrë delfini. Tani vendosim edhe pjesë anijës, do fillimisht do vendosë pjesë e poshme. Shikon dhe nga dalë jetë dhe fundi pikturë, si kemi gati, që shpri bën gati që për para të gjitha. Në gjemi apsirë të letë poshtë, nuk e bashkojmë të duket e verda që vele gjithmonë janë në të pozicion. Në nosin këtë tjetër aktu. Tu jemi gati, edhe velen tjetër e vendosëm, i gjithëm, dhe këtu e përfunduam. Mbyllim edhe njithët, dhe si gjithmonë e kemi thënë që kur përfundojmë punën, bojrat, penelat, i pastrojmë, ngjitjen e mbyllin, nuk i lejmë hapur, që mos të prishen. Edhe unë, këtë gjë bëra, këtë ta keni parasysh edhe ju. Shikoni këtu tani, unë ngjitëm të gjitha, i kemi gati, dhe më thënë, piktura jonë është gati. Donë me kontra dritë, një perëndim dielli shumë i bukur, në cilin duket një delfin, i cili ka kërcyer sipër. Shikoni si duket, e shkëmbin, edhe fare. Kështu që artizikit, edhe ju shumë mirë mund të realizoni të pikturë. Ishte shumë e thjeshtë edhe shumë e bukur. Mjafton të ngjyrosni me bojra ujë pjesës fondit nga pas, do të vendosni qiellin, të bëni pjesë detit nga shpatë. Unë e bëra shumë thjesht. Nuk përdora që të bëj dallgët me që të lodheni, por thjesht ngjyrën olla sipër, ngjyrën boqielli, ngjyrën blu, ngjyrën lela, te qielli përdorën verë, portokalli, kuqe dhe blu. Të njëjtin gjë do bëni dhe ju. Ndërsa pjesën tjetër e pati është më thjesht, akoma një letër të zezë, i prem figurat, i ngjitëm dhe e kemi gati, edhe pikturën është gati.
Unë duhet falenderoj kompanin Spring për mundësinë që na jep për emisionin tonë që na mbështet. Dhe ju kërkoj të gjithë juve dhe prindërve tuaj, mjafton të bëni një foto, një video të punimit ju po realizoni. Edhe të tregoni këtu në emisionin tonë Art me Kostën. Dua të bëni kur bëni videon të thoni dhe emrin, biemrin, moshën, qytetin nga jeni, edhe ne do ju ftojmë që të vini këtu në emision. Besoj të gjithë të dëshironi se edhe në telefon më merrni telefon, edhe më shkruani në fajin e Facebookut, ne do t'ju pranojmë të gjithëve. Kështu që ta ndjekim pak publicitet, edhe jemi së shpejti përsëri së bashku.